apo i kërkoni Monika Kryemadhit të kthehet në një të penduar të drejtësisë, apo pranoni që ai juaj, deklarata juaj ishte i lapsus? Tani do na falni pak, po unë përgjigje më të mirë nuk mund t'jipja se sa të thoja të krahasoja Altinin me Nuredinin. Çka ne nënkuptoja se për mua ishte një lloj sikur të më thoshit sa duhet të bëhet e penduar Monika Kryemadhi tek Nuredin Dumani. Po të s'mund ma thosh këte, dhe unë s'mund t'ja them kujt kur këte. Rëni Lirmetat pak të një kanë ndimuar dy herë duke strehuar kandidatët tuaj, për shkak të situatës që ju kishit me vullën dhe logon e Partisë Demokratike në zgjedhjet lokale. Po, në të shkuar, Lirmeta ju ka ndimuar për të strehuar kandidatët tuaj për shkak të problematikës dhe situatës juridike që kishit me logon dhe vullën në Partisë Demokratike. Tashmë që Lirmeta është në burg dhe një situatë të vështirë juridike, do e ndimoni dhe ju duke ja kthyer nderin në një farë mënyre dhe duke i siguruar listat të sigurta për kandidatët e tij në zgjedhje? E koalicionit është një çështje e hapur, Partia Demokratike qëndron e hapur ndaj aleatëve të vet, Partia e Lirisë është një parti aleate. Ilirmeta është një burgosur politik. Siç e dini ju, Edi Rama urdhroi pusin ndaj tij, qoj bastardin e familjes Hoxha për të qeni sigurt. Për herë të parë në histori, Rendi ka dy polis në krye,